Ndeshja shkoi mirë, një lojë as pak e lehtë kundër një kundërshtari që e kena edhe në Super League, Drenica Tradita. Mirë po dolëm si ekip fituese dhe tani më jemi zyrtarisht në finale ku presim ndonjërin nga këto ekipe Prishtina 01 dhe Pea, ku shpresoj që të dalim sa më mirë dhe të jemi fituese dhe i turneut ndërkombëtar Adem Jashari. Turneu si çdo vjet na e kanë në vitin 2012 që organizon Federata e Futbollit Kosovës. Na kemi pasur plan diçka tjetër, por ne bëu hala më madhështu turnir me ftu ekipe reprezentacione nga jashtë, kemi pas 2-3 oferta të shtetit shumë të fuqishme futsall, po shko ka qenë pandemia, kështu që kemi vazhdu me ekipet ligës tonë. Katër ekipe marrin pjesë. Marrin Prishtina, Prishtina 01, Epopesë dhe Drenica. Nesër finali është prej orës 18. Po, mas pari është obligim për gjithë për me qenë pjesë marrës këtë turne për Epopesën e UÇK-së dhe sidomos respektin dhe familjes Jashari. Sa i përket lojtarëve janë në nivel shumë të lartë. Besoj se nesër ka me qenë edhe niveli ma i lartë pasi që ka me qenë dita finale ku do të luhet për fitusin e turnirë. Do me thonë, Kosova çdo herë ka pas lojtar kualitet, lojtar talentum, lojtar me cilësi të mëdha. Normal se detyra ime ashtu për me i vëzhgu edhe me i përcjell, po ato përcjellje i kam bërë edhe më përpara edhe tash, edhe besoj se edhe në të ardhmen një do të vazhdoj me përcjelljen e lojtarëve. Lojtarët i njohi prej afër, i përcjelli me vite, e di grupin e lojtarëve në grupin cilin besoj se mundet me ndihmu për me dërgu Kosovën me një nivel më të lartë, edhe besoj se edhe në për të ardhmen do të jetë një grup me performanse dhe me suksese.